Nga janari 2018-s, Kisha Katolike nuk do të kremtoj asnjë martesë gjatë ditëve të diela. Ky vendim i bërë publik pak javë më parë, kishte kohë që diskutojë nga Dioqeza Shkodër-Pult dhe sipas famulletarit Don Marturiaku, arsyet që sollën këto ndryshime janë disa. Arsyet janë të shumta. Radhë para që ju përmendët që dita e diel për ne të krishterët e për ne katolikët, megjitha është një ditë ku duhet të shejtnohet. E shejtnimi nuk do thotë mos me punu, mos me shku në punë, por megjitha shejtnimi i ditës së diel konsiston në marrën pjesë në kremtimin e meshës së Eukaristisë. Ne dimë shumë mirë që praktikisht gjatë ditëve të diela kur ka dasma, edhe çifti, edhe familia, edhe dasmort, shumë herë bëhet e pamujtëm që të jenë pjesëmarrës në meshën shete. E një farë mënyrë ne i privojmë këto njerëz që të jenë pjesë aktive e kishës për ditën e diele. Aktualisht në një ditë të diel korriku apo gushti, numri i martesave shkon nga 10 deri në 20 në ditë dhe ky fluks është i papërballueshëm, por paralelisht vendimi marr lidhet edhe me një traditë të hershme të kishës katolike. Historikisht darsmat në Shqipëri nuk janë bërë ditën e diele, por gjithmonë janë bërë ditën e hane. Kjo histori, sidomos kremtimi i martesës në ditën e diel, është një histori që ka filluar mas vitit 1990 e mrapa. Plus, nëse referohen për shembull famullisë Shën Shtifnit, ka një volum të jashtëzakonshëm martesas. Sidomos në kohën e korrikut gushtit, në famullinë Shën Shtifnit kremtohen 10, 15 apo 20 martesa ditën e diele. Ja kushton se nga besimtarët është pritur mirë si lajm dhe jo pa qëllim, është njoftuar këtë periudhë që dasmat e programuara për vitin e ardhshëm të mos lihen të dielave. Famullitari sqaron se do të ketë përjashtime vetëm për ndonjë rast specifik. Do thosha pjesa më e madhe e besimtarëve kanë një dakordsi në lidhje me këtë vendim. Sigurisht ato të cilët kanë më shumë probleme janë dikush që mund të ketë nda ditën e martesës për vitin për 2018-ën që mund të jenë ditë e diele, por janë kanë raste shumë sporadike, por gjithsesi do gjejm rrugën e duhur për me plotësuar nevojat e kërkesat e këtyre çifteve. Kisha Katolike, çdo diocezë ka autonomi, përse përket disa dekreteve të mërendshme. Për këtë arsye ne po eksperimentojmë si diocezë Shkodër-Pult, pastaj do shohim nëse edhe diocezat tjera do bashkangjiten kësaj iniciative në mënyrë që gjithë Shqipëria të ketë pikërisht këtë, po them, këtë rregull të mërendshëm të saj të funksionimit. Dita e diel dhe festë urnume, prandaj duhet të nderohet e t'i kushtohet vetëm Zotit dhe e pranisë gjithë secilit prej nesh në meshën e shenjtë, thuhet në vendimin e diocezës Shkodër-Pult.